Mirë më patriota, mirë më patriotisha, mirë më ma i liro pëllazë në dardam. Po shimi edhe sonte, penisim javën me bismila. Prej sonte, deri ka shtatori, kur të këthemi në terminin të në tregull, këna mu po zëna tre ore si nëjtë. Pak, vonë, po, jena mësuna, jena njerës të vonë, së të ke funit njerës, ves njerë punë të mlaja, bonë vonë, në qështjet, paret, miliona, dhësë ka bonë vonë. Pa unë bërko, krejtë aty në shikonë Italinë, ja urojna fitoren. Kështu që më së harroni, dire më ka dhe të pasim e të bushti, kërë më shërë babika dugojnë, zëtë nga tjena për orës në metë. Ja, që harë babo, e fitus, fitus i prognozave politike, në studio të na, të politikanëve që i kemi posë të regullë këtu, në lidhët të telefonike, se këta tjilë që i vinë këtu në janë kështu, po këta të mitë janë kështu, këta të mitë mitë që të rosin në telefon, temë për një me. Fitus i prognozës është profesor Isa Mustafa. Mirëmbrëma, profesor! Mirëmbrëma, fitan, faleminderit, shumë urim e xhel dhe kjo fitore emblematike. Urim edhe juve, profesor, në premtën ke qenë i vetmi që i ke thonë fiton Italia e mund Anglin Penola. Të lutëm të regojna se si ja që love, a i tërdhën të informatat, a është i forës asë shumë Isa Mustafa, sa kualinit, deri a ke... Faleminderit shumë gjithë shka, po është një mal i tërë. Nuk mund të djetë asgjë, nuk mund t'jo them asgjë për vetën time, për mua dhe të këtë historia dhe brezat në vazhdim. Alla ile, qështë janë silove? Alla ile, krejt pun për mua. Po, kalëzë, se kemi dhe zotën Aradinaj, kryministrin, e kemi zotë i Romën, të zhjithë përdojmë e përshëndete me të ru. Edhe talentin tem për futbol, edhe për kushtimin tem që fjerë në sportit, për krahjen e rinis në aspektin sportiv, gjitha këto gjone, unë e erdhën për fundim që Italia më në ndi. Qyshe mate, profesor? Qyshe mate? Po, fitan, të kjo është një faqësht që shumë delikot. A ke lujt bastore, profesor? Po, të kjo është një faqë sekreti, për e shbën me të kalëgju. E kemi zotin Aradinaj dhe zotin Kurti, zotin Aradinaj, zotin Kurti, që ku e kemi fitusin, përveç Italis tjeri që ja ka shëllur rezultatit ca kumpak, profesor Isa Mustafa, nëse keni mështu diska, urdhëni. Për hajt. Ramush, hajt pashtë nga rekorte dhe ju. Edhe që që keni qëllu, jetë a vazhdojnë, studet vazhdojnë, nuk bënë më naon, s'ka më naon. Qashtu, për hajt. Lakin. Fidan një dosh. Ja ka qëllu, një fidan një doshë, në rëve me profesor. Profesor e ka e... O përbis, brëmbe, si që këtu ka interferu dikush.
unë besoj që loja edhe është shumë. Këtu i kam dilemat e mija. Se mërë dilema, për njerëja ka qëllua, ka thonë penalti. Unë besoj që kë ka interferuar të referi. Ska pas ka interferon këtë referi. Profesor Apinin s'ka bëtë. Ma shumër me këto, o, kjo është i leasht, adin, kjo është shumë të qështë, është antik me full për futbolin. Kjo një të zero ka thonë, laki ke thonë një të zero. 7-10, apo mnin? Po. E, kjo është shumë, këto e në kohë modern, e thonë, nuk përshtatë është ti me këto, në gëmë. Kërimisër, kohë modern, përshtatë është me këto cene, ku ka posë kemi intervenu të referi. Për të janë veç e pjanin, që shfarë hipokrizia, veç kësërja shfarë hipoteza e ka, veç në gohë, veç në gohë. Filan, po, kriminister. Këto janë deklarata tendencioze. Kë duhet të shtu tendencioziteti nga deklarata të ti. Kriminister, pëse s'pja pranon, aja s'qëlloj njerë, penalti. Po, nuk është që e kështëlluar. Unë besoj që kë në jetë funksionon me njësin motë se tahminin. Profesor, kundër përgjigje. Laki, kundër përgjigje. Ka njerë i delin, ka njerë nuk i delin. Kundër, me tahmin, po thotë. A, qërë e, në gëmë, se kur i konditën e njësit matë, se kësë kënë kërkën hisë. E në masë pojë, kësë ka kërdi, s'ka elektroteknike, kësë sanë s'ka të bëjë me lamit njësive matë, se asë me sanë hisë. Kë vesë mundet me më kalëzu që është hinë rrinë dhe që është denë. A u mërën vesë? A, laki. A po mninë kërkën ka sanë? Ski qka, profesor, sot pe avaluim situatën i kemi dhe zotin e Diroma. Miro, zotin Roma, jeni këtu me profesor Mustafën fitusin moral. Pas Italisë të kampionatit i cili qyshën premten e ka lojë rezultatin që Italia do tjetë fitus i këti kampionatit edhe ato në penalti. Isaj mu desh? Po, profesor, edhe është. O, përren, pasha zotin, e ka një që ka thërë. Ja, ja, pikalëzës që shja kështë qëllu se na u ledhëm premten. Përshëndete për zotin Roma. Jo, Fidane, kisha vjallin më duhet. Jo në atë aspektin. Qka për duhet? Desha t'juroj për prognozën e ti, desha t'juroj për saktësinë e ti, jo vetëm për ekipin, por edhe për mënyrën të fituarit. Profesor, t'ka dalë zonin të ronë, babik, t'a shpëthojnë, skok, t'a po, skok, si. Unë dua dhe t'i ofroj që të viktu, të bëtë përfaqësuesi pastoreve, i lojëve të fatit, nuk ka ku, profesori, me marrë me kësi sene, tashmë profesori... Jo, mërë, lese, ka me të shfitzu me fitu pite, ngom ti mu, mësja fort. E kena dhe li Ahmetin, Alia, për tërë pite... Falemderit shumë ndi, falemderit që ke marrë mundin të më urosh dhe të më komplimentosh për mënyrën timit gjedhës e ekipeve. Falemderit shumë, mërë. Që, e kemi dhe Alia. Falemderit. Alia. Ali. Fidan. Po. Kjo fitore ka për shërbëja së netë bashkomi një ditë. Va, lemër, sfarë bashkimi, kësërë njëria ka sëllu prognozëve, sfarë bashkimi Italia ka fitu sfarë bashkimi. Kjo shumë mirë, po pyët e pak, a do të bësh Shqipëria në më vetësin e saj? Profesor, ka hinë tri pa kjo, halo, me si se knena me biznis, Alia knena me biznis, knena... Jetë do kemë dëgjuar, në? Profesor, vishë ka dole, në gomë, sovë që jëmë mund jëmë këtu, ka dole, më sugot, prit. Alia, knena patriotizm, knena biznis, her me Grovskin, her me ato, her me këto. Më sumer me to. Banja rafë, shka me thonë të shtina? Banja rafë, shburë, s'ki shka se kena... Falem derit, Ali, falem derit. Qa është? Ali? Janë regull. Fidan. O! Moa po mdo këtë disi i njërim në debat, mos vlerësimi komplimentimit... Nalja, rezia, nalja, babik, se ka i në tripa të shkri, lene. Alo! Nalja, lejli. Alo! Janola, prof. Mira, bune, mos vlerësimi komplimentimit, apë është e tjirë këpeshi, pënjeta dhe pun të frenë. Zoti kriminister. Fidan. Zoti Aradinaj. Si duket... Po, Fidan. Je, fol, se janë dojla fjallën kriminister. Po, kriminister. Shka lirë, apër e lirë? Je, shë, ma të luta, smoj. Po, kriminister. Fidan. Si duket këtu gjithë shka shte komplikuar. Kriminister. Si duket këtu vetë personin e fjallë ka interferuar... Qërë, ngram. Që të fitoj ekipi që ka konstatuar e njërë që këtë të merë më shumë famë. Kriminister, prej këti momentit. Zoti Radinaj, Zoti Roma, edhe me të drejtë votin, nga këj moment, e shpallon profesor Isa Mustafën, kryetar të federatës futbolit Kosovës. Kush është po? Unë e fu. Kryeminister. A dyshim dhe unë. Kryeminister. Nështë një mirë. Me një kundërshtim, tri vota pro. Profesor, kësë pranon kësë? E, a po mnini? Po, a po pranon? Mas ma botë një falbe fashije diska. Po, përdojnë me të bëhë kryetar federatës.
Jo i sola. O e disa që një ditë kom e dhez. A, po da je, a, po të mashtrujnë, o, babik. E, normal, që nuk kom kone pra sheshen, e. E, ngom, po shkoj me marketing se kom ministrin në financë, aftu gira me folë për tema shumë e rëndësi, po... Mosh me përmen financë, që nuk kom qef. Ngonjere, ngonjere në mes, gira me folë për Tesla, gira me folë për Paco, gira me folë për Donat, gira me folë, e, mërë babik, është, mosën të rëgarale. Pa dushim, dojë ndjek ishe që kemë të, he? Falemderit shumë, shkoj marketing, këtemi më safi në studio. Një përshëndesh, natën e mirë, Lali. Natën, Lali, ciao, kampione. Kalo mirë, i ka djetë tani. Me Italia, me gazja, babin. I ka tje, me i fugon dhe ikë për Italia. Shqivit vrom, natën e mirë, shkoj marketing. Patriota jam i kytë pjesë e intervjistës. Sot me mund studio kam ministrin e financave zotin Ekrem Rrati. Mirëmbrëma zotin ministrin, mirë se erdhën në emision. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Ah, faleminderit shumë për kohën e konsideratën. Me kënaqësi. Të di që kesh shumë ngarkun këtu në ditë dhe prej pak ose deri këto zhvillime të fundit ekonomike, po du pak me nis me relax bisedën. A e kshyra kampionatin ajo? Lojë në fundit, finale me kshyra, tjerat jo. Nuk është se zakonisht i kshyri fort futboll, sidomos këto ligat, nuk është se i parcielli, po kur ka kështu kampionate, e doj pak kohë dhe isha. Pse, është që është jatë ekonomista, dënë sportet ekstreme, apo ki është i tjetër përvejs për të futbolit? Jo, është puna që ndokët është këgja një farë hobi që të merë kohë, nëse dënë me i parcielli dhe ligat dhe këto ekipet tjera, po të e morë parasysh që këto kampionatet gjdo 2 vjetë ndodhin zakonisht, dhe këj fundit u shty për një vjetë. U dashtë në përcjellë. Minister, përveç të në zhvillimeve që kemi pasë gjatë kampionatë, kemi pasë zhvillime në Siverisë në Njëvjështë, pikrisht pako përndimesin ekonomike që është dikon për 420 milion euro, cëla
kemi pas shumë polemikat të ndryshme edhe nga opozita, akuzat të ndryshme edhe kur erë nga ana ju jërë, qysher edhe kemi ende pasardhësi nga bizneset. Por nalëm prej fillimit të nevoja, vendimit, paret, ka kanë më marë, qysh kanë më shmëndat të latin informatat ma të dejume, se kemi pas sëtë pytje, deklarata, nga odat të ndryshme pas më ndokët të kryptojnë odës amerikane, në interesin e bizneset, si qysh kanë më shmëndat, cilat kanë bizneset, kanë më përfitu, qysh kanë më shku krejt procedura. Për tash, tek pakoja e ringjalljes, dhe më thonë, kryesisht, jemi mundu mi grupu në 5 masa, në 5 grupet masav, edhe tu fillu prej punësimit, pro masa që i dedikohen drejt për drejt punësimit, apo krimit dhenev të rejat punës, pastaj në dhe grupi masav që i dedikohet prodhimit dhe ekonomis në përgjithsi, janë masa që i dedikohen familjes, apo mështetjes familjev, masa që i dedikohen ofrimit shërbime matë mira publike, edhe janë masat që dedikohen për investime në infrastrukturë. Tash, nëse dojmë e u fokusu të bizneset, që ka parashijet qyshe tek ndihmat, dhe më thonë, kryesisht kanë me përfitu për i këtyre masav të mështetjes prodhimit dhe të ekonomisë, për edhe të punësimit. Se tek e fundit, dhe më thonë, masat që mështesin punësimin e bojnë më të favorshëm punësimet e reja, e sidomos edhe tek formalizimi i punëtorve. Për parësi do të jipët bizneseve prodhuse, këto edhe kemi thonë edhe gjatë fushatës, edhe është pjesë e programit tonë që mbështetja në prodhim, në zëvendësim të importit, është pikë kyçe e programit tonë, edhe mbështetja do të jetë asisoj që për bizneset prodhuse, për punëtorët, në fakt për zgjerimin e kapaciteteve të reja që dojnë me bo dhe që dojnë me punësu staftëri, do të ketë mbështetje në kreditim, ku për kredin që e marrin për me bo investimin e ri, shteti i subvencionan deri në 20% të principalit. 20% të principalit për kredin e ri që e merë për me ma me abe në trejat punës. Sakt. Dhe më thonë, 20% jo kamata, kamata e kemi paraposit diçka që du të me u negociu edhe me dhonë incentiv për me ullë kamatën, se nëse të qeveria për mbulej kamatën, atër egziston ai reziku që biznesi me thonë, okej, qëfar do kamata që e marë, së është problem, edhe dhe më thonë, paret shkojnë në interes të bankës. Kurse në këtë rast, kure subvencionojmë kryegjen, apo principalin, i bjen që biznesi atë fitim ose atë grant e ka të sigurt, e kamatën e ka një farë motivi me negociu edhe me usiguru që e merë kamatën ma tullë të mundshme prej sektorit financiar. Dhe më thonë, jemi, e kemi mendu edhe në këtë aspekt, që ta mbështesim biznesin e jo bankën. Qësh ka me shku gjithë procedura, minister? Tashma, thash, kur ka me dojnë detajet për një horit, ta ka me pas për parësi bizneset prodhuse ato cilat prodhojnë edhe ndalin i portin. Të ditë që një pjesë pandemija i ka prejkë shumë këto prodhuse, edhe zgjendja është fara, është ka një pjesë që kanë falimentu, një pjesë që kanë dështu, një pjesë e punëtorët tashma jenë papunë, pishojmë këto lëvizjet e fundit, qysh kam shkuar gjithë procedura për këto ekzistuese? Cilat kanë arritur mbijetojnë pandemisë, madje kemi dalë tek këto trejat se njerëz kanë pas plane para pandemisë, po për shkak pandemisë që kanë me të pa implementuar. Po flas për bizneset vogla që janë vetëpunësuese, tantarët familjes, bizneset vogla familjare. Tash, për procedurat, kriteret e këto normal që do të operacionalizohen në lidhje me rrallës qeverisë, edhe do të emiratojmë planin për operacionalizim, ku i delegohet, domethënë pushteti ose i delegohet mundësia Ministrisë Financa, punës e transferet për me operacionalizu dhe me përcaktu pastaj kriteret e veçanta formën e aplikimit të gjitha këto, po besoj gjatë kësa jave kryhët kjo punë dhe fillojmë edhe me publikimin e detajeve konkrete për si cilën masë, si të aplikohet, si të ketë mundësi me përfitu, dhe të siguromi që për disa masa pra të ketë edhe ndoshta mbështetje retroaktive në kuptimin që pavarësisht që miratohet këtë javë, mbështetja tjetër edhe për ata që kanë bërë veprime, do më thonë, prej datës një korreketutje, si që është puna e formalizimit punëtorve, për shembo. Mëra, heç më larkë se javën e kalume, një lokale të ofër banesës, një pizzeri e vogël, edhe po më pysin ata punëtorë, ta qka ka, ka di shka për neve. Thash, po për juve, a e një deklarum, ta jo si jemi. Do më thonë, ta, gjithë që të shka për në shetha, rogat i marëm, po i marëm kesh, nuk kem deklarum. Dhe të pas parasysh që është një fenomen i shtrim, edhe para se me hy shteti me shkopin, për me i dënu bizneset, ndoshta fillimisht e kemi mendu me dhonë këtë mundësin, që me dhonë i periud të shkurt kohore, për me mbështet formalizimin edhe deklarimin e punëtorve, e këto do të bojmë duke i mbështet spaku për pagesën e trustit. Gjitha kemi pa, sa i rëndësishëm është kontributi në trust, që herdo kur të vynë edhe kur pensionohësh, gjithë e kemi pa sa e rëndësishme është me u formalizu edhe me qeni deklarum, se pa qeni deklarum e ki problem edhe me marë kredi në bankë,
e kjo pastaj ndërlidhet edhe me masën tjetër të mbështetja familjes që do ta kemi të zonë prej shtatorit e tutje ku do të mbështeten edhe anvisrit, pra edhe familjet, edhe ata që punojnë sektorin privat, të kur marrin kredi, për kredi konsumuese deri në 3000 euro, pra të ketë mbështetje edhe për ta, subvencionim të kryegjës që e marrin, ashtu që të marrë parasysh shumica kanë hyrë edhe kredit kartela e kanë, domethënë bilance aktive, ta kenë mundësin që ta mbyllin bilancën e kredit karteles, e cila ko ka matë shumë të nalt, edhe anën tjetër ta kenë edhe një likuiditet shtesë për shpenzimet sezonale, se shumica që kanë fëmijë në shtator, fillon mësimi, ka shpenzime tjera që lidhen me sezonën, dhe më thonë, ne kemi menduar në këtë aspekt. Që që ky formalizimi është shumë i rëndësishëm. Në kuadër të pakës kam qenë edhe formalizimi. Edhe formalizimi, dhe më thonë, kemi me shtu edhe formalizimin. Pakë edhe me tretë punës, formalizimi, dhe ndima për prodhimin. Ndima për prodhimin, për bizneset e grave, po ashtu, dhe më thonë, bizneset e grave dhe të trajtojnë njësoj si kurse prodhus. Këto e në kategorit, sa kategorit janë zhëtësej? Që kanë konsiderat që të dhipërshje në pakën... Jo, ka shumë kategorit, ashtë. Tu fillu të azëm të masat e punësimit, ka për të rritë, është skema për punësimin e trive. Apo shkujme gjithat me ratë, se shumë interesë... Mujme dhe me shku gjitha. Dhe më thonë, e kemi masën për rikëthimin në punë të atyne që kanë hu venën e punës në pandemi. Dhe më thonë, edhe këtu do të ketë mbështetje, për ata që kanë hu venën e punës, do të bëjmë matë lehtë për pundonësit. Dhe më thonë, kush do që e merë një punëtor që ka hub venin e punës në pandemi, që e rikëthen pun, na jam shtesim 170 euro të para të pakës. Masën e parë punisim ata që kanë hub venin e punës, 170 euro është në dimesa nga pako. Në rejë. E dyta është të zojmë për të punësuarit e formalizum, ku ne do të shtesim gjithë ata që deklarohen, mirë po këtu do të rrim pastaj gati që pas periudës që përfundën, nësë kushdo që është i pa deklarohen, pastaj ka punë edhe me shtetin. Po fillimisht do të japim mundësinë për me u përgjigj pozitivisht. Cila është mundësia, cila është ndihma e qeverisë edhe kësaj pako për formalizimin e punëtorëve? Ndihma është me mbështet pagesën e kontributeve pensionale për një vjet të plot. Nga qeveria? Nga qeveria, po. Për si cilin punëtor që deklaron. Se çajo kryesisht është ajo pengesa ose hezitimi se edhe vetë punëtori ka njerë kërkon mos me deklaru se thëtë po manol ama pagën netë të plot. Plot. Do thonë ideja është këtu që paga e plot, qeveria e mbështet. Po, e mbështetim për vitin e parë, në mënyrë që ata, po besoj për vitin e parë, edhe punëtori dhe punëdhënës me pa që është ja vlen me u formalizu në një, edhe dyta për punëdhënësin, për biznesin, që ka është me rëndësi është që çka kanë me pa, kanë me vrejt, se këtu kanë problem edhe me kontabilista, kanë njerë se nuk ja u sqarojnë gjanat si duhet, që kur ti deklarojsh punëtor, ty të rriten shpenzimet. Në fakt, shpenzimet i ke pas gjithmonë, po tash vetë të formalizohen shpenzimet, që i bjen që ti ki logarit ashtë edhe të hyrat me i deklaru, reale, pa të rrit tatimi. Dhe do thonë, mund është me vazhdu me pagu tatimin e njëtë, për shkak se tu kanë formalizu shpenzimet, mund është edhe të hyrat me i formalizu dhe kështu përfitan komplet ekonomia. Ekonomia. Kjo është synimi. E treta. Përshkujmë... Po, mbështetja e punësimit grave. Dhe më thonë edhe për gratë që punësohen gjitha gratë që hynë, që kanë, dhe më thonë, që janë të papuna e që punësohen, do të ketë mbështetje për 3 mujt e parë 50% pagës, deri 150 euro maksimumi, edhe pastaj do të kalojnë të kontributi, të mbështetja kontributit pensional, si kur kjo e formalizimit. Formalizimit. Dhe më thonë, 3 mujt e parë 50% pagës, 9 mujt tjerë 10% mbështetje, për gjitha gratë që punësohen. Skema e punësimit garantuar për trit, edhe kjo është... Që në kupton kjo skema garantuar për punësimit për trit? Kjo në kupton që për si cilin tri që hynë trek të punës, shteti me a garantu punën e parë. Qysh me a garantu? Me këtë pagë? Të e pagu. Do të thonë, shteti a pagu në pagën. Qysh? Pagën minimale. Pagën minimale. Ideja është këtë që si cili i ri, pëndodhë shpesht e na që përshkak se nuk për e gjenë venin e punës që shkon shtetet tjera ku me 16 vjetë fillojnë punën, mësohet, qysh është me punu, mësohet, qysh është shprehia e punës, e mëson qysh është me prit rrogën fund mujit, këtu te na shumë trivi ju mohohet kjo drejt, për shkak se nuk është se ka mbështetje shumë, edhe çka ndodh është që një i ri rrinte mosha 30 vjeçare, ndoshta pa punu kurrë jetë. Edhe nuk e din qysh është me prit rrogën fund mujit, nuk e din qysh është me të bërtit shefi kanëherë. Edhe, domethënë po përfundojmë, po, edhe me një, edhe po përfundojmë ndoshta trit tu i qu në për proces arsimore, tu kry bachelore, mastere, do shta dhe doktoratur, pa punuhur. Dhe ta është sa ma shumë që pëngrit është në shkollë akademike, ty të ngushtohën mundësit e punësimit, edhe nëse s'ke punu hitë, s'ki kur farë përvoje, është halama e fështirë.
E ideja këtu është që çdo triu që hyn tregun e punës, edhe po shpresoj me fillu pilotimin qysh si vjet, prandaj kemi futë edhe në pako, ideja është që të fillojmë prej shtatorit ose tetorit potencialisht, me fillu që çdo triu që hyn tregun e punës me e garantu shteti punën e parë, vitin e parë të punës shteti me mundësu, duke pagu pagën minimale. Minimale. Po. Prodhimi, kompanitë prodhuese, Bujku... Halo si krytëm të punësimit, do dhonë jemi tash edhe tek se përveç punësimit në shkallë të lartë, ideja është që me e bo edhe një riorientim trive. Edhe për këto kemi parapat trajnimin ose riaftësimin e trive në teknologji informative, duke ju ofru kupona për me majtë kurse, qoftë dizajn, qoftë programim, qoftë diçka, sa për me nis interesimin fillestar, edhe në përfundim të kursit me mbështetje edhe për 3 muaj punësim praktik, që me i marë hapat e parë, dhe më thonë me bo dhe një riorientim, me i orientu të rritë drejt të ardhmës digitale që përna pretë. Po ashtu, tash krejt programera sunë bomi në vynë edhe me renovu banesën, dikush edhe me i shtru plakat, ideja është që kemi para po dhe skemën e grantëve për zanotët, ku se cili që dënë me mësu një zanotë dhe mu certifiku në të zanotë, me shtru plaka ujë, ujësjelës, elektricisë, saldusë e tjera, ne kemi me mbështetë, në fund, kur certifikohet, ideja është që shteti me mbështetë ato për me i marë hapat e parë prapë me u botë spaku i vetë punësu. Qysh me mbështetë shteti? Shteti e mbështetë duke i ofru kupon për me bli pajisit. Pajisit. Sot para po vlera? Derin 3.000 euro. Derin 3.000 euro. Do thonë, kush do që e krynë dhe certifikohet, merë kupon për pajisit derin 3.000 euro, nëse tash qka e në ato pajisit për me shtru plaka, ose për elektricis, saldus, e tjera, ideja është që me imbështet me obotëzat e vetës. Edhe na, onën tjetër, të pas parasysh që ka tregu shumë nevoj për këto zanote, e realisht ka shumë pak ofert në treg, konsideroj që është këgja një mundësi e mirë për si cilin tri që jam synë kësaj pune. Këto kenë paka shumë saj përket masave të punësimit, po ashtu është edhe, po më staharëj, para kësaj është edhe mbështetja punësimit persona me nevojat veçanta. Dhe thonë, dhe këto duhet me pas parasysh, ideja këto është njësaj mbështetje me 50% pagës për si cilin person që punësohet, për, për 6 mujtë e parë. Për 6 mujtë e parë. Për 6 mujtë e parë, 50% e pagës për si cilin... Për kompani prodhuese, folëm, te Bujku, ne e dimë edhe zgjendjen e Bujkut. Bujku, të e ditë që hotelleria nuk ka funksionuar, e dimë se si çka është sinxhëruar se përket prodhimit, bujqësisë dhe blikërisë në këtë vend. Cëla është strategjia? I pamë çfarë ndodhi ministrinë e bujqësisë. Çka do të ndodhë me Bujkun? Çka do të ndodhë me blektorin? Cëla është ideja e kësaj pakus? Ne e dimë se si shumë fermer të vegjël që kanë pas 10 krer lop ose pak më shumë gjatë pandemisë kanë falimentuar për shkak të importit të dëvrash fare ka qenë qmimeve të larta, mos pagesës të qumështit, mungesës të tregut, ne dim që ka ndodhë, në qëfar gjendje, në qëfar gjendje janë. Por, në shta këto të voglit nuk është se kanë falimentu, se nuk është se kanë operu si biznes, në shta këta që kanë, ose i kanë datë krerë ljop, ose diçka ma pak. Besën që ata maskisti kam su, po, minister. Po, them, po, ideja e në pështetjes për bujqësin, dhe më thonë përveç programeve të zakonshme cilat, prapë po e them, do të me i rimendu dhe i rishqyrtu, se pam që ka ndodhi, edhe në anën tjetër do të mu siguru që çdo pare që ipët, pra si grant apo subvencion, siguromi që shkën të Bujku. Do thonë, fillimisht të do të siguromi, se e pomë që ka ndodhë, shumica e pareve, do thonë, ka pas rase ku derin 70% e subvencionit ka shku në gjepat të tjetër kujt, jo të Bujkut. Në malë, shumë minister. Do thonë, 70%, veç 30% i ka marë Bujku, nëse ka qëllu Bujkë. Se ka pas rast edhe kur s'kan qenë bëjkë. Kështu që fillimisht do të siguromi që çdo mjet financiar i taksa paguzve që ipet shkoj realisht tek Bujku. Kjo është e para. E dyta, do të siguromi që përveç mbështetjes së ofertës në treg, në këtë rast është subvencionimit të produkteve bujqësore gjatë prodhimit, gjatë mbjelljes ose në blegtori për krer të gjedhëve, ideja është që ta nxisim edhe konsumin edhe kërkesën. E këto kemi para po që mund të bojmë duke fillu rinjallin e fshatrav, duke i këty në fshatra turistike, një farloj agroturizmi. E këto është para po që të ndërhyet edhe me grante mështetëse, ku po besoj detajet do të dizajnohen prej ministrave përgjegjës, që mbulojnë fushën edhe turizmit, për edhe të bujqësis,
që të sigurohet një farloj turizmi malor, një farloj agroturizmi, që edhe na që jemi këtu, mos të mendojmë që çdo vikend qysh me dalë jashtë venit, e me argju pare dikun tjetër, po me mendu me shku me një fshat, qysh e kemi ka bjesht e rrugovës, qysh e kemi ka sharri, qysh e kemi ka jezerci, apo ndë një zonë tjetër, që edhe ekonomisë venit më ndihmu, edhe fshatit më ndihmu aty që ata mos me pa si kollaps atë zonë, edhe vesh me këqyrë qysh me ikë onë qytet o me ikë krejt për shtetit, po me mirë mbajt edhe me i dhonë gjallëri edhe fshatit. Edhe fshatit. Ideja është... Ministri ju kam thanë ka do mi marë të nisin e këto 420 milion euro. Po ma ditë pytje në kuvend, po në polemikat të ndryshme, dyshime, a i ke gjithë parët, ministri? Po, jo, pa i gjithë, nuk kishim hy, parët i kemi gjithë, ideja është që qka kemi bo gjatë kësoj kohë është kemi negociu shumë marveshje financiare, kemi bo plan edhe qysh me siguru financimin, edhe të njëjtën kohë kemi siguru edhe me rishikim buxhetit, kemi siguru rritjet kufive të shpenzimit, pra kemi pas të hyra shtesë rreth 155 milion euro. Edhe përveç kësaj, do më thonë, shto këtu edhe financimin komplet pakoja, pra është reflektume në buxhet, disa masa do të zgjasin edhe vitin tjetër, se si që thash kjo puna e të zojmë shtetjes formalizimit gjatë 12 muaj. Do thonë, 6 muaj e kapë këtë vit, 6 muaj vitin e ardhshëm. Ka edhe këto masat të zojmë të mështetjes e prodhuzve me subvencionim të kredis, 10% është tash në fillim, momentin kur merët kredia, dhe 10% është kur të plëcojnë kriterët. Do më thonë, edhe nuk është kjo veç me dhonë paushal. Por, saj përket financimit, financimi është siguru, është i reflektu në buxhet, edhe nuk besoj që do të ketë problem, vetëm se për shumicën e këtyre masav do të pra të kaloj edhe rishikimi buxhetit. Se një pjesë muj me fillu qysh tash, se mund të sigurojmë disa mjetet lira, mirë po për ta implementu komplet pakon, do të kaloj edhe rishikimi buxhetit sa më shpejt. Ministër thatë që javën që vjen kanë me pas, do më thonë, dhe në fund javën që vjen kanë me qenë në detaje, format aplikimit, informatat e plota për biznesë dhe për gjithë të kategorit cilat i përderëm. Rishikimi buxhetit, kur prit një rishikimin e buxhetit? Se thatë jo shumë rëndësishme rishikimi buxhetit për në me kalu këto masa. Tash pres që këtë javë të trajtohet në lexim të parë, në komision tash më ka kalu, dhe po pres që këtë javë trajtohet në lexim të parë në kuvend, si që dini duhet dy lexime të kalojnë, edhe po shpresoj që do të kemi mirë kuptimin edhe të deputetve, që mos të merren ato procedurat e stërzgjatura që parashihen për ligjet zakonshme, ku duhet dy javë ndërmjet dy leximeve me dhonë komenta, amendamente, po të bëhet në një periudhë më të shpejtë, sepse duhet kemi po ashtu parasysh që nëse nuk kryhet këtë muaj, kuvendi ngushtë shkon pushim. Edhe kjo nuk kupton që tani tek në shtator muaj më shpresoj për që është tepër vonë, pastaj se hup sensi çdo zbatimit, çdo masë ekonomike. Ministër, për me ndrur tek këtë temë dal te tema tjetër e bonave, si është njëra prej temave më kryesore sot dhe ka edhe pasardhësi dhe mbrana ajo bonave për diasporën, e sjush ashtu, domethënë ka shumë pasardhësi, përderisa në kaluarën kanë qenë pak këto sikur absurde si tema, tash sigurisht po flasim detaje dhe po kemi mundësi të shpjegojmë. Ministër, cilla është kundërpërgjigja juaj ndaj dyshimeve të opozitës për këtë 420 milionësh? Se dim se do të kaluam në shfol për 300 milion, 200 milion, edhe do kishin shifra absurde, patëm pak nga si, patëm publikim e forme që shenë qysh u ndonë të pare pas rëdzimit qeverisë të partë juj, ka pasë shumë kritika dhe nga biznesë dhe këto. Cëla është kunder përgjigja juaj ndaj dyshimeve dhe akuzave që ka bo opozita pikërisht e për këtë qoj pako? Po, tash, nuk di mbetet qije të halo për qështjene akuzave kritika, unë e mirë presë gjithdo kritikë konstruktive dhe që mujnë më në ndihmu, mirë po që ka kemi pon të kalu më në konë një keq targetim i masa, dhe më thonë, ku nuk kanë shiku me ju ndihmu, se kemi pas situatë emergjente, nuk kanë shiku me ju ndihmu aty një që kanë pësu mas shumë, ti për kanë shku një farë një sharë për gjithë. Tash jemi në një situatë tjetër, si që dhe kemi thonë gjatë kohës pandemisë, ku ringjallja ekonomike në nënkupton shtetje të punësimit dhe rritjes aktivitetit ekonomik, sepse është konsideru ose konsideruat që pandemin tashmë shpresojmë ta kemi lanë propa shpinës, propa kreve, kemi te kalu. Saj përket financimit, gjetjes financimit e përmendet edhe ju, njona prej formave të financimit të kësoj pakëje do tjetë edhe bonët e diasporës. Qa e bonët? Bonët? Qa e bonët? Qush kam i funksionu bonët? Kush i merë bonët? Cëlat jenë procedurat?
ka pas frikur e përmend lizin kundër për konfiskimin e pasurisë, lizin antimafia. Jo kam ju marr parë të diasporës, ata si nuk kanë argument ose ata si punojnë zezën. Ka pas lloj-lloj qëndrimesh. Apo na tregon te banat. Pse po vin banat, çuhen në oferta të banat, cilla ka më shku procedura? Edhe tash fjala pasi to njerëzve, pse banat vetë për diasporën? E si më marr banat? Çka është ideja? Cilla është ideja? Pse ke iniciativë? Ndëtoj, kemi 15 minuta dhe për këtë temë, për mënojnë të temat të tjera, minister. Kështu, vetë saj për këtë sqarimit për punën e ligjit për konfiskim pasurisë pa justifikueshme, ideja ati ligji është për me i targetu korupcionin e zyrtarve publik. Ska të bëj asme diaspor, ska të bëj asme qytetarin e thjesht, me ato, dhe në thonë me qytetarin e thjesht, me këtojnë mekanizma tjerë. Kjo është korupcionin e zyrtarve publik, me trajtu. Dhe në thonë, kushdo që ka post publik. Ajo që ka është plasu pe të tjerëve është ma tepër me shit mjegull, se ka qenë njëni pe opcioneve në koncept dokument. Po gjitha ta që e din që është funksionën koncept dokumenti, ka disa alternativa ku propozusi apo sponsorizusi i ligjit e përzjedh alternativën që është më e mira, e në këtë rast alternativa më e mirë është për zyrtar publik. Soj përket bonove të diasporës. Bonove të diasporës, ideja për këtë produkt ose instrument është që kapitalin e diasporës tonë, mërgatës tonë, do më thonë, ta shfrydzojmë edhe për zhvillim të venit, si që është rastin këtë pakë, e po besojmë që me krijimin e këti mekanizmi, që është për herë të parë si vjetë, viteve të ardhshme do të kemi një resurs kogjat vyshëm për zhvillimin edhe të infrastrukturës rronë, edhe të Trepqes, edhe të Kekut, edhe gjitha resurseve tjera që i kemi. Pra ideja është që ta mbështesim zhvillimin e vendit përmes këtij instrumenti. Cili është instrument? Çu shka më funksionon? Çu shka më marr? Është çu shka më ofru po mrekimtare. Kto janë letra me vlerë të qeverisë ose securities quhen në anglisht, cilat i emeton qeveria, tashmë i emeton, domethënë në rreth 1 miliard euro që i ka emetu deri tash. 1 miliard, 1 miliard po. Edhe domethënë kanë ble trusti blen, kanë ble bankat komerciale, blen banka qendrore në treg sekundar, blejnë kompanitë e sigurimeve, blejnë edhe personat individet fizikë, do më thonë, kanë pas mundësi me blejnë dhe rritash, nuk i kanë ndalu kërkush. Edhe të këj produkt nuk i ndalen kërkush gjithë personat që jetojnë Kosovë, ose që kanë llogari bankare në Kosovë me blejnë. Arsyeja e bënës e diasporës është që kjo e metohet në një kohë kër i kemi edhe bashkëdhetarë tonë këtu, që mi u dhonë aty në qasje për me ble. Pse? Qasja, qysh ka mu ble, qysh ka përfiton, ble, mërgjimtari, cëla është ideja, të lutam njësër. Jemi mundu duke marë parasysh që jo gjithë mund t'jenë investitor në atë kuptimin me i kuptu si funksionojnë bonët ose letrat me vlerë qeverisë, jemi mundu për me kriju një produkt apo i cili, shvigan, po, për sa, masën, për të i cili i përngjanë sa ma shumë dështë një depozite të fatizume. Edhe qysh e kemi bo këto? E kemi bo duke e paracaktu normën e interesit, e cila ndërlidhet me normën referente të ankondit më të fundit. Tregona, në mjërë që jeshtu në firme ekonomik, PBN, minister, spegona. Ne do t'i ofrojmë bonë që kanë maturitet ose kohë zgjatje 3 vjetë. 3 vjetë. E cila emetohet me 20 gusht 2021 edhe parët kthehen me 20 gusht 2024. I kthehen mërgjimtarit. Po, mërgjimtarit në kontë me përqindje. Tash, përqindja bëhet çdo 6 muaj, interesi pagu çdo 6 muaj. Shteti ja pagun çdo 6 muaj. Shteti çdo 6 muaj edhe vlen mu theksu që është i lirun prej tatimit. Do të thonë për ta lënë prej interesa që ta zojmë në depozit bankare që i nështrohen 10% nalët në burim, tek bonët e diasporës apo bonët në përgjithësi letrat me vlerë qeverisë janë të lirun me pejtatimit. Interesi apo fitimi është i lirun prej tatimit. Kështu që ky për këtë 3 vjeçar norma interesit, referente, edhe kjo është e përcaktume prej tregut, do të thonë nuk është që kemi bona paushal si norm, është 1.2% për gjdo vit për 3 vjetë. 1.2%? 1.2%. Për gjdo vit, për 3 vjetë. Tash, qka i bjen kjo? Kjo nuk paguat në fund vitit, paguat gjdo 6 muje. Gjdo 6 muje interesit. Do të thonë e ki 0.6% më njerë mas 6 muje. Nëse kjo e me tot në gusht, jemi të full për me 20 shkurt 2022 e merr interesin e parë, del në konto. Perfekt. S'ki nevoj as me lyp, as me apliku kërkun, as me bëhë diçka, del në konto. Pastaj, me 20 gusht prap, del pagesa e dytë, edhe kompletuat viti parë. Çdo 6 muaj është e njëjta, do të thonë paguat interesi, i lirun prej tatimit, investimi është i garantum prej shtetit. I garantum. I garantum, do të thonë bonot ose letrat me vlerë, qeverisë emetohen tashmë 10 vite, po bohën, që 10 vjetë asë njëherë s'ka ndodhë asë një ditë me uvënu në pagesë.
as të kamatës, të interesit, po as të investimit. Edhe, do më thonë, besushmëria, këto llogaritën si letra me vlerë me rrezikshmëri zero, se janë të shtetit. Do më thonë, çdo kund botë, shteti si garantus konsideron risk-free investment, apo investim pa rrezik, për shkak se garanton shteti. Na me ligjin për borxhin publik e kemi caktuar në ligj, thotë që kur vjen puna me lë borxhin, me pagu, do më thonë me kthyçet investim që ta ka dhënë dikush që e ka ble banën, kur ti vjen fati me kthy, nëse është nevoja gjitha shpenzimet tjera dushminal, po këtë dushminal. Sa ka me kanë starti banës dhe sa ka me kanë bono me lartë investimit në këtë letër me vlerë ministre. Tash, përveç 3 vjeçares është edhe 5 vjeçare. Edhe 5 vjeçare. Po, domethënë jemi siguru, jemi mundu mi ofru dy alternativa që nëse për dikën 5 vjeçara është gjatë, me pas edhe 3 vjeçaren. Po nëse mendojnë që interesi që ofron 3 vjeçari është i ulët, e kanë mundësinë tek 5 vjeçarja interesi 2.2%. 2.2%. Po. Për 6 muaj, në çdo 6 muaj. Domethënë që interesi vjetor 2.2%. Kjo nuk kupton që 1.1% çdo 6 muaj. Çdo 6 muaj. Del konto, po. Sa kemi kemi start? Fillimisht e kemi planifikuar që me qenë 20 milion euro emetimi i parë, me qenë se nuk e dim se si do të përkthehet në kërkesë kjo, por rregulloria e miratumit qeverie 20 milion kam qenë e para, s'kam dal banët e para. 20 milion. Një investitor, një djalë që vjen pi diasporës, vjen babika pi diasporës. Edhe ka vendosur, sa është shumë as që mund të më bleni parë me vlerë më e vogla e sa mund të më shku më e madhja. Se kjo është me interes të njerëzve. Për shembull, ka njerëz që kanë kursime. Po. Se dim çu shponohet atje, over pas orarit e para orarit e or plotësuese, edhe ka ato kursime, dojmë i blej këtu, edhe për shkak të mundi edhe inferior dhe kompleksume dhe nuk din ku me marr. Sa është çmimi, sa është fillimi i çmimit kur don dikush me bleni bono? Një mergimtar, që ato pare mi shtirë, mi pas sigurta të garantun për shtetit 3-5 vjetë, sa është mas pakti edhe sa ka me shku vlera me e lartë? Tash, minimumit që mundet me u investu atë 10.000 euro. Minimumi? Po, minimumi. Do më thonë për me investu, se për ndryshë nëse shkën nër 10.000, pastaj është çështje e logistikës edhe nuk ja vlen bara që rron. Do të thonë si investim. Është 10.000 euro, edhe pastaj rritja mund të jetë më shumë fisha 10.000, do të thonë 10.000, 20.000, 30.000 e tjera deri në një maksimum prej 500.000 euro. E kemi vendosur një tavan që më siguru që jo me ardhmë ashta dikush me i marr kredit edhe milion tjerë. Po, ideja ka qenë që me shpëndosh sa më tepër, që sa më shumë njerëz që blejnë me u bind në sigurinë që ofron shteti në këtë investim. Do të thonë se kushdo që e blen, mas një viti, kur e sheh që i del interesi, mas 3 vite kur i kthehet komplet investimi, apo ndërko do të me cek edhe këto që kjo mundet me ushit, për dallim të azojnë për një depozite të afatizume, kjo mundet me ushit edhe para kohë. E ke ble këto investimin 3 vjeqar, bënën 3 vjeqare, mas një viti i ke marrë 2 pagesat interesit, gjithë 6 muaj edhe po vendos, po thu, s'po du me majtë, po më vynë parët me renovu shpina, me bo një darëse ma diçka, mund është me shit. Edhe në marveshen e bashkëpunimit që kemi në nënshkru me bankat komerciale edhe me bankën qëndërore, jemi siguru që aty të ketë gjithë herë ofertë për blerje. Ta blinë banka, po, nëse ta dërmi shqitë që në blinë. Ose banka, ose nëse se blinë banka, e blinë banka qëndërore. Banka qëndërore, perfekt. Thonë, jemi siguru që me qenë embullume në këtë aspekt. Ku e blinë bashkëmergjimtari, kur djenë IP atjet, ku shkon, është interesu me blerje, po. 10.000, 20.000, bono me vlerë, ku drejtohet, ku shkon? Tash, procedurat. Po, bonot, si që thash, janë emetim ose investim që garantohet prej shtetit edhe është letër me vlerë shteti që elshon. Mirë, për në këtë rast ne i përdorim bankat komerciale si distributor. Sikur që ndodhet për mbushjet e telefonave, do të thonë ki distributor mbushën e shet operatori mobil, por e ka distributorin që është një lokal aty edhe shkon e blin. Në këtë rast janë 6 banka komerciale me të cilat, domethënë, janë nënshkruese të marrëveshjes bashkëpunimit për me cilat do të bëhet distribuimi i bonave të diasporës. Edhe janë kryesisht të bankat e mëdhaja që i kemi, apo që janë më të njohura, dhe më thonë, tash, shpresoj që të mos ja uqin e njënës, është Raiffeisen, Prokrediti, NLB-ja, BKT-ja, Banka Ekonomike dhe BPB-ja. Dhe më thonë, përmes tyne bankav, kemi kërku pe tyne që ta keni formularë online, përmes cilit që mos me pas nështë ta nevoj me shku në deg, kjo është për me shprej interesin, mas shprejes interesit dhe që i merë detajet, pasaj banka të fëton edhe për me nënshkru marveshin për blerje, mirë po me gjitha të mund të bohët për mes bankav, cilat në këtë rast janë akter primar, po për me spjegu thjesht për qytetartë janë një farloj distributori i letra me vlerë qeveris, njërë që qasja e qytetarëve me qenë sa ma e lehtë. Minister, po du më këty prak pak të zgjendja e financave publike. Qërë kemë zgjendje e financave publike? Na falem deri stash edhe për pakon edhe për banat,
Folëm edhe për këto, cila është gjendja financiare publike? Gjendja tash gjendja në cilën ne kemi gjetë nuk ka qenë mjaft e mirë. Çfarë gjendje keni gjetë, ministër? Po ka pas shumë, si më thon, abuzime, po shihen ditë a ditës, po dalin edhe publikimet, ka pas nënshkrime të kontratave, nënshkrime të monopoleve, tazojm vetëm me përmend, ka qenë një kontratë për që monopolizon kontrollin e cilësisë së naftës në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Do thonë që kanë nënshkruar javën e fundit. Tu dalë kanë nënshkruar për mi dhon monopol edhe janë kujdes që me fut edhe një nën për arbitrazh aty. Do thonë ka kso gjona, ka kso obligime që na kanë lënë, ka borxhe, tazojm puna shpërndësimeve. Vazhdimisht thuhet që pse s'po hecin projektet investimet kapitale, projektet infrastrukturore, arsyeja kryesore janë shpërndësimet. Domethënë e kanë bërë projektin e krejt dhe janë siguruar me kry procesin e vlerësimit për shpërndësim, po parat jo, parat i qesim avon se herdo kur buxheti i pagun. Mirë po i kanë lënë dikon 180 milion euro borxh vetëm për shpërndësime. 180 milion euro për shpërndësime. Po. Vesh për shpërndësime, 180 milionë. Për 4 mujë, 3 mujë ditë, so kësi verisje? Ajo është total. Total. Do më thonë, këto jënë 180 qeveri milion. Pas qeverije. Qeverije. Po flasë si gjendje aktuale, si prerje, do më thonë, e kemi marrë me këtë bërgjë. Pastaj edhe tek shpenzimet rjedhë se normal që pandemija ka shkaktu një deficit, një rritje të deficitit, por edhe para pandemisë, kemi pas një menaxhim jo të mirë në shtatë financa publike, ku jenë kriju shpenzime rjedhë, se gjdo herë, sidomos para fushatav, o të premtu rritje të pagave, o të premtu rritje të ati, o rritje të shtesave, o rritje të penzionev, pa e logaritë se ku kanë mi marë parët. Edhe o përfundu të rrit deficitit që i bjen është financu me bërqë. Dhe dhënë, nuk është se kemi të rashigu një situatë mirë, po gradualisht jemi të mundu për me këthyjnë binarë. Dhe më thonë, si që thash, kemi një performancë shumë të mirë të hyrave, edhe jemi të mundu që gjdo shpenzimi parës publike, pra jemi të kujdes që me qenë të manë vlera e pljotë, që atë sa pagunë, që atë merë. E jo me mbi pagu, që shë pomë, kishin pagu sa so 400.000 euro për një kontejner 5.000, diçka tilë, dhe më thonë, ose ta pastrojmë Kosovën që ke kjo seria 800.000 euro për kur gjëheq. Dhe më thonë, fillimisht duke u siguru që të hyrat që i mledhim pra të ketë, të mos ketë ikje prej shtetit, e këtu e kemi para po dhe këtë fushatën e formalizimit edhe të biznese, por edhe me administratën tatimore, pra jemi në teren, kurse anën tjetër tek shpenzimit bëhet me një farë zot shpilloku më të madh. Pra ta konsiderojmë për i mes si pare të shtetit, e jo si pare të huj. Ministri dhe sa fole për zhenën dhe për këto situatën borse të zito, a i në interesu dhe ku ka shku puna aty në milionave të famshëm, se ndodhe ministri mi 2.1 milion euro që shkun prej të sarit, që ju afullu me një pull aty si velu Super Mario, 2.1 milion, dhe ku ka shku procesi, shka shtë ka ndodhe kitë ti ministrë? Aty tash procesi është në prokurori. A i në interesu për këtë qashtë? Po, jam interesu, pa tjetër që jam interesu. Unë nuk muj me dhonë shumë detaje, më parasysh që ka qenë edhe kërkesi prokurori që mos të prononcohem lidhe me detajet. Mirë po, unë po shpresoj që ishdasht shumë shpejt, se nëse zbohat edhe këtë muj, dhe më dhonë jemi të folë për një stërës gjatje të panevojshme të procesit, po besoj që ishdasht shumë shpejt, s'po ku me ngrit akt akuz, se alo akt akuz nuk është ngrit. Dhe më thonë, jemi të folë për një qështje ku nuk është se ka pas dilema që ka ndodhë. Dhe më thonë, ka vullja kohore në sistem informativ, ka vullja kohore, djetë kush sakt që ka bo, edhe s'ka fër dilema që ka ndodhë, edhe qush ka shku puna. Edhe nuk ishdasht me marrë ka gjatë, por po besoj që shumë shpejt ishdasht me vepru. Si që thash, jëmë interesu edhe jëmë vazhdimësi interesu me për cilë procesin se qka pëndodh, aktualisht po pres që prej diskutimeve që i kemi pas, dhe më thonë me pas një logari kalimtare për dheri sa të kryhet procesit gjytësor, mjetët që jëndë blokume pra me kalu në një logari si të kujdestare në bankën qëndrore, në njërë që s'po ku t'i sigurojmë këto mjetët që t'i kemi aty. A sa është, sa prit njësivet me pas rriti ekonomike? E dim tash që është një farritje, dikur shpelezojmë që është normale mas blokadave, krizave,
me pas nuk po duhet të marr me tupos Ramet edhe pak minuta, po duhet të marr ti pritshmërit. Cilat janë pritshmërit sa pritni të kemi rritje ekonomike brenda aktivitetit mister? Po rritje ekonomike me buxhetin e rishikuar që kemi para pa, domethënë rritja nominale është 7.9%. 7.9%. Po, po. Por unë mendoj që nëse arrij me zbatu këtë pakun e ringjalljes ekonomike si duhet, pra nëse zvonomi me rishikim është fjala, edhe fillojmë sa më herët, mendoj që mujmë edhe me të kalu edhe atë shifër. Do thonim kogja optimist që mujmë edhe me të kalu atë shifër. E mirë po këto, do të me pas parasysh që këta nuk është që mundet me bo veç ministri financave, ose veç antartë të qeverisë. Këta do të me bo gjithë bashkë, gjithë qytetartë. Kur po thëmë do të me bo gjithë, këto po nënkuptaj që do të se cilim u kujdes që marëm kuponin fiskal, mu siguru që nuk del pa kupon. Nuk del pa e marë kuponin fiskal edhe shtetit i shkon aja që do të me shku, pra taksa dhe tatimin dhe shtetit do të mu pagu, se veç në qatë mjërë shtetit mundët me rikthy prapa qatë pare tek qytetarët në formë shërbime publike dhe investime tjera, edhe dyta është me usiguru që i ndihmojmë edhe prodhusit edhe bizneset vendore. Do në thonë, gjdo kush që hinë market, siguronë që spaku 1/3 e produkteve që i bleni në shport, kur të qitni, nëse keni bledhë 10 produkte, siguronë që spaku 3 i keni vendore. Mënyrë që me ju ndihmu prodhuesi vendor, se çaj cikël, do të thonë kur e bleni produkt vendor, i bjen që ai krijohet kërkesa te fabrika me shtuni punëtor. Ai punëtor që shtohet e merr një rrog, shkon han që baktore diku në bukë. Do të thonë krijohet një farë cikli ekonomik, një farë zinxhiri që e ringjall ekonominë. Domethënë këto do të gjithë bashkarisht me bëj. Po kthehemi te kartoni gjelbërt, që është diskutuar më shumë ti. Më pas akuza, jo ja kanë nal rritjet pensionistave edhe këtë rritje me paguni kartoni gjelbërt, nuk keni parë cilin të bëj, kemi bëdha në kalumen. A sendrimi ju i minister, cila është e vërteta, çush është puna, konsideroni se keni arrit apo është vetëm në po tash shifar kartoni shtrimi kotik ja. Një farë jeshimi në kohën përderisa jemi edhe në zgjedhjen pranë zgjedhjeve lokale edhe jemi në kohën e pozicioneve një gare kozat fort këtyre zgjedhjeve. Shefe, ne kur kemi garu 2019 në zgjedhjet e tetorit kur kemi qenë duke përgatitur programin atëherë, edhe atëherë ka qenë kjo në program. Do të thonë mund është me shku edhe me pa në zgjedhjet e 6 tetorit 2019-s kjo ka qenë program. Edhe kur e kemi diskutuar mrena punën e kartonit gjelbërt kemi thonë kështu. Ne zotohemi që do ta heqim kartonin e gjelbërt. Në kuptimin do të antarsohemi, o do ta gjejmë një shtet sponsor i cili na mundson si palë tretë për me e heq pagesën edhe me kry obligimet të kartonit gjelbërt përmes një palë të tretë. Po kemi thonë, nëse nuk arrim, a është faji i mërgatës. Do thonë, nëse na nuk arrim me kohë, e tash synimi është që na kemi plan edhe e kemi një plan konkret qysh me arrit këto. Por deri sa të arrim atëherë, a është faji i mërgatës, a duhet ata mu dënu për mos kompetencën e qeverive të kalume, që s'kanë mujt me heqë me ku. Edhe kjo ka qenë ajo logjika edhe parimi prej cilit jemi nisë edhe kemi thonë, për me tregu që ne kemi përime këtë farpune, na edhe kemi me mbulu nësë është nevoja si kosto, që është një favor shumë i vogël për mërgatën tonë, që i bjen 1 miliard euro mrena një viti në Kosovë, do thonë jemi të folë për 1 miliard, dhe tash dikush e bëzhurëm, thot, 5 miliona, diçka, shifrat, do thonë, thot, ti, ku me ditu bonomi, edhe ideja ka qenë, parimi ka qenë kë, që na e kemi një plan konkret, njëtën gjo e kemi bo në qeverisin kurti ne. Do thonë është vendimi i qershorit vitit 2020, që është marë për me bo këtë mbëllim. Por zbatimi pastaj ra qeveris pasuse. Mirë po vendimi është marë në qeverin kurti ne. Edhe plani, ideja e këti vendimi ka qenë që kjo të mbullohet deri në fund vitit, mënyrë që ndërkohë ne të punojmë për me heqë komplet. Komplet, me zhjetë vend për me cilë edhe ta shka nën kupton kjo me heqë komplet, nën kupton që fillimisht me ullë numrin e automjetëve të paregjistrume edhe disa kriterit tjera, cilat ne tash jemi në proces duke i bosi grupë punus. Mirë po, deri sa të krym në punën ton, nuk ka nevoj mu dënu mërgata jonë. Minister, a jeni ndjeni që kone fundit, sidomos tash, si vera e bënd vetën, aga mërgjimtare e bënd vetën, blokimi, tash blokimi e bënd vetën, për rritjen e smimeve. Ne jemi pro një ekonomi e tjirë, këto e dim, për dhe rritjet e smimeve mbrana natës, e cila e prek drejt për drejt, gjepin e varfën, së kështë një, tash se cilimi kone verës, jemi në darsmave, kanazjesjave, ditëve, ministere,
pak shumë mas një blokade, një farë rijetimi, mas vaksinimit, dhe mon është një farë jeti, një farë kohës që njerës të filloj me dalë, pak tën edhe mi ti kalu, këtë farë dhune psisike, si kemi pas për këtë këto një vjetë në kretë botën. A i një tjeni në të cilat jenë hapa, që mënara? Ki informata që kanë fillu mu rritë qmimet njëse? Po, informata ka, se do më thonë nuk është që s'paraportohet edhe për rritje qmimet, për edhe shihet, mundet me u pa. Po tash, kjo është si fenomen i shkputje zingjirit të furnizimit që ka ndodhë gjatë pandemis. Do më thonë, kur ndodhe për një moment ramja totale e konsumit, për shak se u mbyllën gjithë, u dasht edhe fabrikat i kanë ri për shtat, do më thonë, kapacitetet prodhuse, për shumicën për i produktev, edhe i kanë ullë stoqet. Se nuk e kanë pas pasigurin se kur do të rihapët ekonomia, dhe tash ka qenë ndoshta për një fabrike parë syshme me prodhu dhe me i rritë stoqet, ndoshta ju kalon a fati para se me mri me i shitë, kështu që i kanë ullë. Edhe tash për një herë, me daljen e vaksines në treg, me fillimin e hapjeve të ekonomis, o rritë dhe kërkesa, përtej kapacitetit që kanë pas në përstoqe shumica prej kompanive prodhuse, po flasë në nivel global, se kjo nuk e ka prej veç Kosovën, dhe më thonë ka ndodhë gjithandej. Edhe kjo është njona për arsyeve kryesore pse ka rritje çmimeve, që presim që do të stabilizohet shumë shpejt momentin kur rifillon pra ndërtimi, rritje kapacitetet edhe ndërtimi stoqev. Qka mundet qeveria me bota, çdo veprim që e bë qeveria, do të me bo me pare të taksa pagusit. Por është problem, do më thonë, me ndërhy në këtë fazë, në këtë moment, pa pas, si që thash, një prodhus vendor. Vendor, normal. Se të kishim pas prodhim vendor, kishim mujt me ndihmu si shtetë dhe me ndiku. Por momentin kur importën shumicën e produkteve, tash na është e pa mundur për një periudhë ka shkurt me ndërtu kapacitet e prodhuse me rana në ven, na fa gjatë do të bojmë, por për një periudhë ka shkurt është e pa mundur. Kështu që jemi të ekspozum da i këtyne si them, price shocks që na vinë prej jashtit. Dhe kjo ka qenë ditur, edhe për këtë arsye, si lëvizjeve të vendosin, vazhdimësi kemi insistu që prodhimi vendor duhet më forcu. Këto kemi reflektu edhe në program qeverisës, edhe në pakot të Ministrë, kemi janë, në të atëmë faktikisht, kemi darë për minuta dhe para pa, po këtejmë tri, njëna prej tema kërësore, dhe pëse në ashtasë në shqdarë në qenë tema kërësore, tema e cilë e mbuloj pa kitë pakën e jujit për ndimin ekonomike prej 450 milion euro, e ke... 20. 420 milion euro. Ministër 30-40, si sirë më dashë. Do të në kënë nësak. Ke, që apishë edhe mu, minirë më kalim menja të investimit e parët. Ke lojmë juj kure keni prezentu pasurin e juj, të agencioni antikorupcion, për investimit që i keni kompanitë në vajën, e sidomos të Tesla edhe të Netflixi. Aja ke pëvajri ministër edhe aki aksione shumë, edhe që shka njëzë gjithë kje puna investimit në këto korporata, kompanit të ndoja, minister. Se zakonisht kemi pasto njerëz afarista, të sukses shumë Kosovë, që jenë pjesë e bizneseve, që kanë qenë ministra, por është tjera parë që flitit për një minister që përflasën për kompani ndoja globalis, që tashmë jenë pjesë e inovacionit edhe piprin ndryshimit kësaj të topes etapes e re post-pandemike. Po, tash, kjo puna e... Deklarimin e pasurisë e këmë bëhë dhe vitin e kalium. Dhe njëtë ka qenë, një piesë aty në kompanive kanë qenë deklarume për jashtë të Netflixin. Do thonë, se këmë pasë atër në portfolio. Po, nuk është bëhë qa qëte me madhe vitin e kalium, si vetë ma tepër, mund që jetë dhe arsua pëse jam në ekzekutiv, vitin e kalium kanë qenë deputet. Unë me profesion, do thonë, shkollimin e kam në menajim të investime. Menajim të investime. Si shkollim, magistraturën e kom specializimin në menajim të investimev. Dhe këto e kom bo si hobi, ndoshta tu fillu prej se e kom kry magistraturën që ka qenë vitin 2009. Dhe më thonë, aso kohë një pej profesorve në patë thonë që nëse dëni me po se qka do më thonë me investu... Kërë këmë kry magistraturën njësër? Në Amerikë. Në Amerikë, fa? Në Karolinë Veriore. Në patë thonë që nëse dëni me po qka do më thonë me investu, e jo do më zdo me konsumu, do më thonë mjëra që shpenzo paret, a investon, apo konsumon për një satisfakcion përkashëm, apo vendos me investu dhe me sakrifiku në fa gjatë, ka qenë që po t'i kishi marë paret që kanë vy me ble një produkt Apple, sa herë ka lansu një produkt, aso ku e ka qenë që ishe bo dikun me një shumë pej 80.000 dolarve t'investu me mi pas që kishë kushtu mi ble gjitha produktet, ke mujtë me mëri një fitim prej 2 milion dolarve. Edhe tash të mundu me zbatu këto në praktik në shta, dikun ka viti 2014 apo 2015, ose në fakt si periud ka qenë,
ish ideja, më ne kom pas një vetur vitin 2010 pa ta ble, edhe kom halot një jetën. Pej 2010? Po, pej 2010 një jetën veturë e kom, edhe ideja ka qenë që a me nru veturën, me ble një tre, kisha do pare që mu isha me ble një vetur tre, apo me investu me një produkt edhe me zbatu në praktik këtë mësimin e ati profesorit. Ose, në fakt, ka qenë edhe në përlajme, në përshkrime kjo, po na e pat prezentu si rast në klasë. Qka ndodhi, vendosa, thash, pa dalja së kohë kjo Tesla me këtë veturën e re, po mdo këtë Model S-i ka qenë, edhe thash, okej, sa e blejnë ashtë ta një Golf 5 për me nru kjerën, po e maj që të kjerë që e kam edhe përprovaj me zbatu në praktikë që atë mësim. Edhe pa ta ble disa aksione asë kohë, do thonë, blerja është në Kosovë, Kosovë. Kosovë bankav këtu, është gjithë shka transakcion. Tash po djetë në sapo, po vlasëm për një Golf 5, minister, po. Po dhe Golf 5 jasoj kohë, tash nuk është nëjfar shumë e ku me ditë so, mirë po që të e marë parasysh rritjen e kompanisë edhe investimin agresiv që ka bo në zgjerimin e portfolios edhe në zgjerimin e tregjev në përbot, ka performu mirë, me thonë. Edhe këto nuk është që kumbo veshme një kompani, dhe me thonë, ka investime edhe në kompani tjera, portfolio modest është, tash nëse krasoj me ata tjertë, po kjo është gjithë shka që është bo prej kursimev, edhe që është bo duke u mundu pra me sakrifiku ndështë a mësë me vëzit një kërë matë mirë, po me pritë që na fa gjatë a investim e u rritë. E që po besoj, nështë a jo shumë tri edhe e këqyrin kësisoj këtë farë punë. Dhe më thonë, është një farë nevoje këtë të na që është presin një farë satisfakcioni dhe shpërblimit me një hershëm, dhe më thonë, këqyrin sot për sot. Pak janë ata që presin... A e rke pojën dhe rritash, minister? Po besoj që po, dhe më thonë, nuk është se jam në humbje, hajrin, ja kemi po, mirë po parimi edhe ideja këtu, që po mendoj që ishtë dashtë me përqu si mesaj, është që jo do mësë do të me shiku edhe me pas kjerën matë fundit, telefonin matë fundit, fillim ishtë do të me investu në shkollim, se pa shku në shkollë edhe pa e mësu atë mësim, dhe është ta së më kishëra me më rriderit e kjo, edhe dyta është që do të, sa do pak kursime që i ka, si cili prej neve me shiku me investu në asete që kryojnë këthim. Këthim. Jo në asete që të shpenzojnë ma tepër. Nëse blin kjerën e shtrejt, kime argju ma shumë të e lama shpesh, kime argju ma shumë të e parku me pare, se zgudzon milion gjithë kërë. Edhe të i bo për të i poli rafë. Mirë këto. E të këtë, mirë ma këtë e revizimin së takën bo për Teslën, fa ndërët shumë, bitara po ecën. Ministri ishte knasimet pas, fa ndërët shumë përgojnë pasëratën, suksese në punën e me të tjeshme. Faleminderit shumë. Patriota kishte dekret sa për këtë emisionin. Tash edhe këtë ditë emisioni shpeshinin po fillon prej orës 23 deri në shtator kur fillon kthehemi me sezonin normal edhe 3 me sezonin edhe me terminin rregull të emisionit. Kështu që prej sontit deri ka gjysë agurt kur e mshël babika dugajën, kena më pas donat prej orës 19. Deri nesër, natën e mirë.